Pas shkollës dituria në komunën e Preshevës, Bashkia e Tiranës do të kontribuoj edhe për një shkoll tjetër të luginës e banuar nga Shqiptar, atë në Bujanoc, e cila mban emrin e Naim Frashërit. Kryetari Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj, priti kryetarin e kuvendit komunal të Bujanocit, Enver Ramadanin, ku folën jo vetëm për këtë projekt, por edhe për fushat të tjera të përbashkëta, në të cilat po bashkëpunojnë dy qytetet. Bashkëpunim të dy këshilleve, ne kemi një propozim për të investuar në shkollën në Naim Frashëri, emrin e Rilindasit Madh. Tiranës si shkon të investoj këtë palestër, sepse këtë vit ne jemi kryeqytet evropian i sportit, vjet ishim i rinisë. Kryetari i Kuvendit Komunal të Bujanocit, Enver Ramadani, shprehu mirënjohjen e tij për këtë mbështetje dhe bashkëpunimin e Tiranës me Preshevën. Kënaqësi e madhe edhe e përshëndes akseptimin të cilin e dham propozimi për rregullimin e një palestre sportive në qytetin e Bujanocit të shkollës fillore Naim Frashëri, që me decenje e kërkojnë fëmijët e tanë dhe shumë mirënjohës për kryetarin Veliaj dhe Këshillin Bashkiak. Pak muaj më parë, Këshilli Bashkiak i Tiranës miratoi projekt vendimin për financimin e rekonstruksionit të shkollës Dituria në komunën e Preshevës.